Më 14 shtator të 2020-s u çelën shkollat e sistemit parauniversitar në të gjithë vendin. Dhe ndryshe nga vitet e tjera, këtë vit ju kushtua më rëndësi për shkak të pandemisë COVID-19. Dhe ishte një fazë parapërgatitore. Përsa i përket mbarvajtjes në shkollë si stafi apo turneve të mësimit, po gjithashtu edhe kushteve higjeno-sanitare, masave anti-Covid, që me fillimin e vitit të ri shkollor, çdo gjë të ishte në rregull. Viti i ri shkollor ka 3 javë që ka filluar. Mirpo, shkolla nëntëvjeçare Mëzez Fushë ende nuk e ka gjetur gati përsa i përket stafi të mësuesve, si dhe shërbimit sanitar. Shkolla Fushë Mëzez nuk ka mësuese anglishte që nga fillimi i shkollës deri më sot. Pse, për çfarë arsye? Ta është me leje lindje, bile jone vetëm mësuesia mungon. Kush janë mësuesit e lëndëve tjera? Nuk e di ato, nuk e di se janë nga shkolla nëntëvjeçare, dhe unë kam klasën e tretë, kam çunin e djalit dhe ai nuk ka bë asnjë ditë anglisht që u fut në shkollë. Rasti tjetër është aty, timi me tre katror shkollë, pas vetëm një pasuese. Me rasti i koronavirusit që duhet t'jenë, pak të një katë një pasuese, vetëm një, edhe ajo pakuhet nga lekë të ngonëve. Çfar kërkon? Kërkoj që të zëvendësojnë mësuesën. Për të verifikuar këtë problematik, emisioni investigativ Stop ju drejtua shkollës nëntëvjeçare Mëzez Fushë. Edhe kjo ankesë rezultoi vërtet, pasi mësuesja anglishtes kishte 3 javë që nuk ishte paraqitur në shkollë. Çka klasi je ti? 3-ën. Keni bërë anglisht? Ja. Çka klasi je ti? 5. Keni bërë anglisht? Ja. Pse? Pse është mësuesja? Ku është mësuesja? Di gjon. Ku është mësuesja? Së di. Po çka kanë thënë kjo shkolla? Nuk vjen sepse është me raport lindje. Çka klasi je? E katërta. As ti s'ke bërë anglisht? Jo. Jam klasë 6, po s'ke na bërë anglisht, tu po pa fillu shkolla. Nuk e ka zëvendësuar këtu me mësuesin? Jo. Shtatë zanija zgjatë 9 muaj, si që nga e? Ishte pa pritur kjo? Leje lindje se di që ky filan mësus dhe marë lejen. Do zëvendësohet me dika tjetë. E ka bërë zëvendësimin drejtoresha? Jo. Ja, jo, se ka pas. Se ka bërë. Po mirë, kishte si prindër, nuk e keni kërku? Ja kemi kërku. U an kum këtu? Shkoni ke ministri i arsimit. Këtu është me thonë të drejtë në rumë pallësh. Po mirë, së është jeton pak ishë 3 javë, mija nuk bën anglisht? Pikërish për një edhe herë të pisë provarë, se nuk kanë anglisht, e nga më njërë. Po mirë, nuk të shqetëson fakti që ti thush drejtoreshës të gjeni zëvendësuese? E shkam parashtru. Po 3 javë dhe nuk e marrë zgjidhje? E kemi ankimuar dhe nesër këto dhe nuk në kanë dhënë përgjigje. Si kalove? Odeta nga stopi. Do ta vesh pak ndjeni titularën që e ka marrë këtu? Drejtoresha, njoftoj. Çfarë problemi keni? Se un jam e detyruar t'ja tregoj edhe problemin. Për një zysh anglishteje që mungon, çu ka fillu shkolla, nuk është këtu. Pastaj ka faj drejtoresha jon, a? Jo. Ai te drejtori arsimore te ministri arsimit, kjo nuk ka faj. Drejtoresha mori mua, thot jo, nuk dal këtu. Po pse s'do dali drejtoresha? Nuk e ke me dëshirë të. Po thuj drejtoreshës dil, sepse paguesh me taksat e popullit të. Shko të rritit qik drejtoreshën, shko. Shko se nuk i lëviz nga këtu, ajo zë dali nga drejtarja. Për këtë problematik, pyesim drejtoreshën e kësaj shkolle, Diana Nanushi. Situata është e tillë, zysha është me leje lindje dhe ne si institucion kemi bërë kërkesë zyrtare në zyrën vendore arsimore Tiranë. Dhe jemi në pritje të ardhjes së zyshës. Në momentin që ju keni qenë atje ke dera, mua më ka konfirmuar inspektore që drejtoresha po ju dërgojmë zyshën anglishtes. Sot më kanë thënë është rrugës duke ardhur. Ora shënon 12:54 minuta. Po. Për çfarë do të vi tani mësuesja anglishtes? Zysha do të vi, do të prezantohet tu dhe nesër do të filloj rregullisht mësimin. Domethënë nesër do filloj mësimin. Po. Jo, thashë se do vinte sot për mësim. Jo. Mungojnë edhe mësues të tjerë. Kemi dhe mungesa të tjera dhe jemi në pritje. Mësuesi vin nga portali Mësues për Shqipërinë. Nëse aplikanti pranon për të ardhur në shkollën tonë, okay, po ka praktikant që nuk pranon. Është përfunduar para fillimit të shkollës, më kupton? Ju nuk keni staf ekzistues. Imagjinoni të zëvendësohet. Lërqof mësuesja që vjen del me korona. Si do të zëvendësosh? Zëvendësohet institucioni hierarkik. Po ti nuk e mësuesin aktual. Ti nuk e mësuesin aktual, si do të zëvendësosh? Te kjo shkollë katërkate ka vetëm një sanitare. Keni bërë kërkesë për sanitare të tjera? Kemi bërë, madje patëm edhe rastin që sanitarja ishte me raport dhe na kanë sjellë zëvendësuese nga Bashkia e Madhe e Tiranës. Edhe sanitar me zëvendësuese. Zonja Nanushi, është një godinë katërkatshe.
minimalisht në kushte normale, edhe para pandemis, mendoj se ti duhet kishe jo një, po dy minimumi. Të është shumë e vështirë për një sanitari që ne kemi, që mbulon edhe kopshtin edhe shkollën. Atë të çfarë kam në dorë, si drejtuesi institucionit, është ajo shkresa zyrtare që unë përcjell. E kam kërkuar me ngulm një gjë të tillë, por deri tani nuk kam marrë zgjidhje. Përveç mësueses anglishtes, juve keni nevojë për një sanitare, është dhe një vend vakant për një mësuese fillore, apo jo? Pas 3 javësh, më në fund, vjen mësuesja anglishtes. Problemi duhet jetë i zgjidhur. Good luck. Faleminderit dhe juve. Premtimin e drejtoreshës së shkollës e morëm, por pyesim qytetarin nëse mësuesja anglishtes është paraqitur sot në shkollë. U interesova sot dhe kanë ardhur edhe një anglisht dhe një mësuese fillores. Mirë, pra, ky rast u zgjidh. Po, u zgjidh. Faleminderit sotit. Shumë faleminderit. Faleminderit sot që na zot zyshën anglishtes.